Këto janë momentet e fundit pak për parabrasjes me armëzjarit të Mehmet Qemës nga shoku i tij Marius Dema në rrugën 5 Maj në Tiranë. Si të shihet edhe në video, grupi të rinjve ishin duke luajtur me armë dhe më pas Marius Dema ka qelluar me një plumb në gjoks shokun e tij, duke plagosur rënd. Qema ka ndruar jetë sa po ka mbritur në spital. Shokët ishin mbledhur në lokal për të konsumuar pije alkolike. Mësohet se kur është qelluar, Qema ka qenë ulur në tavolinë dhe ka marrë një plumb që ka rezultuar fatal, ndërsa dyshohet se vrasja ka ndodhur nga pakujdesia. Pak orë pas ngjarjes, është vendosur në polici autori 28 vjeçar Marius Dema dhe një nga personat që ishte në tavolinë me të në momentin e ngjarjes, Frenkli Myftari. Dema akuzohet për vrasje dhe armbajtje pa leje. Për para hetuesve, 28 vjeçari është shprehur se nuk e dinte që arma ishte e mbushur. Me slotëve ai ka thënë se i vinte shumë keq për shokun që vrau se sa për dënimin me burg. Dema ka deklaruar se nuk e mbante mend ku kishte hedhur armën. Për këtë arsye, policia e ka shoqëruar autorin në vend ngjarje për të gjetur pistoletën. Uniformat blu kanë gjetur gjithashtu edhe një pajisje të prodhimit të kriptomonedës Bitcoin. Kjo çështje po hetohet edhe nga krimi ekonomik. Pajisja ishte instaluar në ambientet e lokalit që ishte marrë me qira nga autori i vrasjes Marius Dema. Ndërkohë në kërkim janë ende Erlind Peka, Bralit Aga, Blerim Hoti dhe Giuliano Koçi, të cilët akuzohen për moskallëzim krimi. Viktima dhe autori bili në sy për jetën luksoze të cilën e ekspozonin edhe në rrjetet sociale. Ata kishin shoqërim me këngëtarë të ndryshëm dhe merrnin pjesë në videoklipet e tyre.